Vazhdojnë të mbeten të larta humbjet e jetës nga COVID-19 në vend. Ministria Shëndetësisë raporton se gjatë 24 orëve të fundit kanë humbur jetën 20 qytetarë të moshave 63 deri 85 vjeç, duke e çuar numrin e vdekjeve që nga nisja e pandemisë në 1876 sipas numërimit zyrtar. Ndërsa nga 3268 testimet kryera kanë rezultuar pozitiv 847 qytetarë, kryeqyteti vazhdon mbetet vatra më e nxehtë të infektuarve. Këtë tendencë e Ministria Shëndetësisë raporton se janë kryer 1014 vaksinime anti-Covid. Aktualisht në spitalet Covid në Tiranë dhe 3 spitalet rajonale po trajtojnë 609 pacientë, 43 në terapi intensive, nga të cilët 10 pacientë janë të intubuar. Ministria Shëndetësisë u bën apel qytetarëve të mos neglizhojnë asnjë shenjë të sëmundjes dhe të kontaktojnë për çdo dyshim me mjekun e familjes për të kryer testimin, si dhe për ndjekjen dhe trajtimin ambulator në banesë. 27 vjeçarja nga Berati që humbi jetën një ditë më